Në lajme ndër të tjera do të ndiqnin problematikat me pronat e paluajshme në Shqipëri dhe kryesisht në Gjirokastër janë të shumta. Kjo ka qenë dhe tema e diskutuar në emisionin e radhës të Avantazh në Alpo Televizion. Përfaqësues të 55 kompanive të cilët kanë punuar për ndërtimin e bypassit të Fierit janë ngritur sërish në protest, pasi nuk janë likuiduar ende. Ekonomia shqiptare është rritur me 4.3%, kjo sipas të dhënave të reja të Instat. Të varfrit nuk shkollohen në Shqipëri, kjo sipas një raporti të ri të pabarazisë në Evropën juglindore. Për këto dhe të tjera, ju të ndiqni në minutat në vijim me materialet e përgatitura. Të nderuar teleshikues të Alpo Televizion, përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve. Problematikat me pronat e paluajshme në Shqipëri dhe kryesisht në Gjirokastër janë të shumta. Kjo ka qenë dhe tema e diskutuar në emisionin e radhës të Avantazh në Alpo Televizion, ku drejtori i Aloiznit, Nertil Nebia dhe regjistruesi i ZVRPP-s Florian Taçi ka dhënë më shumë informacion në lidhje me këtë çështje që i prek të gjithë. Problematikat me pronat e paluajshme në Shqipëri dhe kryesisht në Gjirokastër janë të shumta. Kjo ka qenë dhe tema e diskutimit në emisionin e radhës të Avantazh në Alpo Televizion, ku drejtori i Aloiznit Nertil Nebiaj dhe regjistruesi i ZVRPP-s Florian Taçi kanë dhënë më shumë informacion në lidhje me këtë çështje që i prek të gjithë, lidhur me legjislacionin mbi njohjen, kthimin dhe kompensimin e pronave, regjistrimin e titujve të pronësisë dhe krijimin e një agjencie të vetme, më efektive dhe eficiente për të drejtat e pronësisë. Ky vendim 442 është për ndërtimet para 91-shit. Po pas 91-shit është ligji i legalizimeve. Objekti i ligjit të legalizimeve, më fal ta sqaroj. Objekti i ligjit të legalizimeve janë ndërtimet pas 91-shit deri në datë 27 qershor 2014. I ligjit aktuar të legalizimeve. Ndërsa ky vendim i ri 442 i 2018-s ka për objekt të tij, domethënë ndërtesa të ndërtuara para 91-shit. Ligji ka vepruar, po themi, ndaten në dy kategori. Antarët, po themi, që ishin pas kooperativave bujqësore dhe antarët që ishin sipas ish ndërmarrjeve bujqësore. Lidhur, po themi, 7.1-shi vepron për të dyja kategoritë. Por nëse në rastin e kooperativave bujqësore, antarët e kooperativës ishin drejt për drejt me akt të marrjes së tokës në pronësi, në rastin e ish ndërmarrjeve bujqësore, përfituesit, ish punonësit e fermave, ishin me akt të marrjes së tokës në përdorim. Dhe pas miratimit të ligjit 853 të 95-s për kalimin në pronësi pa shpërblim të tokës bujqësore, filloi dhe u procedua me përpilimin dhe lëshimin e akteve të marrjes së tokës në pronësi. Po kjo vetëm për ish përfituesit e ish ndërmarrjeve bujqësore. Ndërkohë, kjo është ajo që thash dhe pak më parë, ata persona të cilët kanë aktin e marrjes së tokës në përdorim, por nuk e kanë marrë dot atë në pronësi, sot është rasti deri në 31 dhjetor 2018 të drejtojnë bashkive dhe të përfundojnë procedurën për të marrë aktin e marrjes së tokës në pronësi. Më pas, e regjistrojnë në zyrën e regjistrimit dhe procedohet me certifikat. Në moment ndryshe pasaj është ligji i ri për pronat, që mendohet nga 1 janar 2019 në vazhdim, të parashikojë dispozitat ligjore përcaktuese që do jenë për fitimin e pronës. Për sa i përket njohjes së kthimit dhe kompensimit të pronave, janë 3 baza ligjore, është ligji 7698-93-shit, 9235-2004 dhe i fundi që vepron aktualisht është 135-2015. Urbanizimi, legalizimi ndërtimeve që përfaqëson si drejtori rajonale dhe Nertili është 94-82-2006 dhe gjithë vendimet e Këshillit Ministra dhe amendimit që janë për këtë ligji, dhe ligji për regjistrimin e pasurive të paluajshme ka qenë 78-43-94 dhe sot është ligji 33-2012 funksional. Të gjitha këto ligje shoqërohen me akte në ligjore në zbatim. Dhe unë dua të sqaroj edhe një qytetar për të qenë korrekt me pjesën ligjore dhe shpeshherë jemi të detyruar që kundrejt qytetarëve, sidomos ka disa specifika karakteristike Gjirokastra, lidhur me shtëpitë muzeale dhe të vjetra, arkivi i kadastral, arkivi i zyrës së regjistrimit është djegur 3 herë, në vitin 44, 54 dhe 97. Por ai që i dha po themi atë goditjen përfundimtare, mund të themi ishte ai i vitit 97, se u doqën të gjitha arkivat, gjitha dokumentat kadastral, si dhe regjistrat hipotekor. Bërë djegje qëllimshme për të humbur. Këto nuk mund ta them dot, por ishte po themi një pasojë që sot e vuaj njerëzit. Dhe në funksion të kësaj doli një vendim i Këshillit të Ministrave 608/2012, i cili përcaktonte disa tarifa financiare dhe aktor përcaktonte Bashkinë dhe Këshillin e Qarkut, përsëri me këmbguljen, po themi edhe unë personalisht, drejtuar dhe deputetëve, drejtuar ministrit Kumbaro, kryeministrit, ministrit drejtësisë, qoftë edhe aktorët e tjerë, sepse nuk është vetëm hipoteka e Gjirokastës që është djegur arkivi, është Fieri, është Shkodra, në disa qytete që paraqisin problematika të tilla. Është rasti për ta thënë publikisht që lidhur me zonën kadastrale 8543, që i përket zonës industriale,
Kanë ardhur regjistrat para 2 ditësh. Dhe ky është momenti unë kisha ruajtur për ta publikuar dhe për ta shpallur këtu në emisionin tuaj, për ta bërë publik që qytetarët të cilët kanë të pozicionuar hartografikisht pasuri përsa i përket zonës kadastrale 8543, zonës industriale dhe në vazhdim, mund të paraqiten pranë sporteleve të Adisës dhe të bëjnë aplikim për marrjen e certifikatës së pronësisë. Ndërkohë, për zonat kadastrale 8542 dhe 8541, që është pjesa e lagjeve të vjetra të Gjirokastës, duke filluar Varosh, Meçite, Lagj Pazar, Palorto, Dunavatet e tjera, si dhe 18 Shtatori dhe Kodra e Shtufit, ende nuk kanë ardhur regjistrar kadastral dhe hartat e reja. Zbatimi i ligjit 7501 në zonën e Gjirokastrës dhe jo vetëm vazhdon të betet ende një mision i pamundur deri më tani 27 vite pas nisjes së reformës. Vetëm 1/3 e sipërfaqes së tokës bujqësore është ndarë, teksa që prej vitit 2008 në gjithë territorin më 7 bashki janë dhënë vetëm 66 AMTP, akte të marrjes së tokës në pronësi. Kjo situatë për sa i përket tokave dhe të drejtave të pronësisë për 28 vite me radhë është ende e paqartë dhe pa patur një zgjidhje konkrete të këtyre problematikave. Përfaqësues të 55 kompanive nënkontraktore, të cilat kanë punuar për ndërtimin e bypassit të Fierit, janë ngritur sërish në protest. Për të nëntën herë, brenda një kohe të shkurtër, ata kanë ngritur zërin për likuidimin e shumave të prapambetura, për të cilat pretendojnë se kanë punuar dhe nuk janë paguar. Përfaqësues të 55 kompanive nënkontraktore, të cilat kanë punuar për ndërtimin e bypassit të Fierit, janë ngritur sërish në protest. Për të nëntën herë, brenda një kohe të shkurtër ata kanë ngritur zërin për likuidimin e shumave të prapambetura, për të cilat pretendojnë se kanë punuar. Protestuesit kanë theksuar se deri më tani kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurdhët, edhe nëse brenda një jave nuk gjejnë zgjidhje, do të futen në grevurie përpara Ministrisë së Transporteve në Tiranë, janë shprehur ata. Ju shikoni më lëkse disa herë këtu, asi se kemi veshin, bypassi Vlozhë, bypassi Fierit, kemi punuar. Kemi paguar parat, taksat, shtetit, gjitha detyrime, çfarë detyrimi shteti shqiptar. E dyta, duhet të bëjë një thirrje kryeministrit. Zoti Edi Rama, thej një kokën pas, se le të kemi dhënë votat, le të kemi votuar. Ne nuk të kërkojmë para mëshirë, po të kërkojmë para tona. Takimi më i fundit është bërë dje, në orën 10. Dhe na kanë kërkuar të presim një javë për ta na kthyer një përgjigje që patjetër duhet të jetë pozitive. Ne do ta presim këtë afat të cilët na kërkuan përfaqësuesit e Ministrisë së Transporteve. Por, në rast se kjo përgjigje nuk do të vijë fare, siç ndodh rëndom me përgjegjësinë e zyrtarëve të administratës tonë publike, punojësit e bypassit Fierit dhe të Vlorës do të futen në grev urie përpara Ministrisë së Transporteve pa një afat të caktuar. Janë lek 9.6 milion lek të pamarra. Ku do shkojmë ne? Si do t'i mbajmë fëmijët to? Euro, si do t'i mbajmë ne? Fëmijët, kemi tash sa kohë pa punë tu. E gjatë. Edhe tashi dalin dhe llafe se do ta marrin fisin. Punën këtu do ta marrin Alpstari, Albolding, jo. Unë ma thot mine që ato do t'jenë njerëz do të njohin dhe traditat tona. Do të njohin mirë ato, sepse këtu themelit i kemi hedhur ne dhe as kërkush nuk ka drejt vetë qovë dhe një gur pa u legujtuar ne. Masi të legujtuar ne, pastaj ato kanë drejtën e vetë ligjore. Janë gati 600 punonjës pa paguar. Zinxhiri i borxheve është i lidhur shumë i gjatë. Që nga inertet, që nga karburantet, që nga me radhë, dhe nga ushqimet e mensave që ka ngrenë punëtorët. I bëjmë thirrje qeverisë dhe kryeministrit, kemi vajtur shumë herë dhe tek gjiknori. As na i ka vënë re fare, as ta nga vënë veshin. I bëjmë thirrje që ta marrin këtë punë seriozisht. Na paguaj sepse kemi paguar taksat rregullisht. Në shtator, Ministri Gjiknori është shprehur se fituesit për bypassin e Fierit dhe Vlorës janë zgjedhur dhe tani pritet vetëm aprovimi në Bergj, por asgjë për mënyrën se si do të veprohet me ish-punonjësit. Instituti i Statistikave ka raportuar se ekonomia shqiptare është rritur me 4.3% në tremujorin e dytë të këtij viti, ndihmuar nga situata e mirë energjetike dhe rritja e prodhimit industrial në vend. Instituti i Statistikave raportoi se ekonomia shqiptare u rrit me 4.3% në tremujorin e dytë të këtij viti, e ndihmuar nga situata e mirë energjetike dhe rritja e prodhimit industrial. Kontributin kryesor në këtë rritje dhanë degët e industrisë, energjisë dhe ujit me 2.37%, ku energjia ka dhënë ndikimin kryesor. Gjithashtu, kontribut në rritje ka dhënë dhe grupi në ndegëve tregti, transport, akomodim dhe shërbim ushqimor të hoteleri turizmit. Në 3 vitet e shkuara, rritja ekonomike ka ardhur kryesisht nga investimet e reja në ndërtim,
por këtë vit profili i saj ka ndryshuar. Instat raportoi se ndërmujorin e dytë ndërtimi u tkur me 2.16% krahasuar me vjet, ndërkohë që ekonomia u mbështet më shumë nga zgjerimi i konsumit të familjeve. Ky është tremujori i dytë rresht që ekonomia rritet mbi 4% duke të i kaluar pritshmëritë e Fondit Monetar Ndërkombëtar, por edhe Bankës Botërore. Të dyja këto institucione prestigjioze kanë parashikuar një ngadalësim të rritjes ekonomike rreth nivelit 3.5% gjatë këtij viti, për shkak të përfundimit të dy projekteve të mëdha, gasillit Transadriatic TAP dhe kaskadës së Devollit. Por për gjysmën e parë të vitit, rritja faktike e ekonomisë sipas Instat është 4.4%, gati 1 pikë të plot përqindje mbi parashikimet e FMN-s dhe Bankës Botërore. Dalemi tashmë në zhvillimet më të fundit nga Rendi. Komisariati i Policisë Fier ka plotësuar kërkesë padimje për lëshimin e urdhrit të menjëhershëm të mbrojtjes për shtetasin me inicialet PG 53 vjeç, banuese në Fier pasi bashkëshorti me inicialet PG 57 vjeç ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj. Materialet u referuan në gjykatën shkallës së parë Fier për mas ndaj dhunës në marrëdhëniet familjare. Në Sarandë, në fshatin Çuk, gjatë natës kanë vjedhur banesën në shtetasit me inicialet DZ, 29 vjeç, ndërkohë që Komisariati i Policisë Sarandë po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit, kjo bazuar në nenin 134 të Kodit Penal. Komisariati i Policisë Sarandë ka referuar materialet në prokurorinë për gjykatës së shkallës së parë Sarandë për shtetasit me inicialet M dhe EI, 45 dhe 50 vjeç, banues në Ksamil dhe në Sarandë, pasi në fshatin Shalës janë goditur me mjete të forta me njëri tjetrin. Materialet i kaluan prokurorisë bazuar në nenin 89 të Kodit Penal. Midis fshatrave Mesopotam dhe Kostar në bashkim Finiq ka rënë zjarr në kodrat e pyllëzuara dhe nga era e fortë janë rrezikuar disa banesa, banorët e cilave janë evakuuar. Ndërkohë në fshatin Mesopotam është djegur një banesë pa pronar dhe një kasolle, ndërsa ende nuk dihen shkaqet e rënies së zjarrit. Komisariati i Policisë Tepelen, në afërsi të fshatit Veliqot, në një sipërfaqe me pisha nga kaputja e kabullit të linjës elektrike, ka rënë zjarr ku janë djegur pisha dhe shkure. Zjarri ndërkohë është fikur, por po punohet për serimin e rrethanave të ngjarjes. Drejtoria vendore për kufirin dhe migracionin Gjirokastër në Kakavi ka kapur 2 shtetas të huaj, të cilët kishin kaluar kufirin në mënyrë të palishme dhe në përfundim të kryerjes së procedurave u proceduan me urdhra me ekzekutim vullnetar. Sipas të dhënave të raportit Paparazia në Europën Juglindore, rezulton se universitetet po i mbyllin dyert studentëve të varfër edhe për këtë Shqipëria mban vendin e parë. Sipas të dhënave të raportit Paparazia në Europën Juglindore nga Fridri Ebert, rezulton se universitetet po i mbyllin dyert studentëve të varfër edhe për këtë Shqipëria mban vendin e parë. Ndërkohë që 59% e atyre që ndjekin arsimin e lartë në vendin tonë janë nga shtresat e pasura të vendit. Në Bosnjë 8% të varfër ndjekin arsimin e lartë, në Maqedoni 4% dhe në vendet e tjera të rajonit arrin shifra deri në 11%, ndërsa në Shqipëri vetëm 1%. Sipas ekspertëve, Shqipëria ka tarifat më të larta në Europë, deri në 3 milion shkojnë tarifat e masterit në Shqipëri, ndërsa në Gjermani që pagat shkojnë 2-3.000 euro, arsimi publik është falas. Familjet shqiptare janë në vështirësi sepse minimalisht një shtëpi me qira në kryeqytet të shkon 2.400 euro në vit, po të marrin pagën mesatare të një familje shqiptare. Si mund ta përballoj pagesën për masterin, pagesën e shtëpisë dhe jetesën me 250 deri në 300.000 lekë, të cilat merren nga këto familje. Kjo është arsyeja pse shtresave të varfëra në Shqipëri, vetë shteti shqiptar u ka vendosur barikada. Sipas Bankës Botërore, rritja me 1% në arsim për shpejton brenda vitit ekonominë, po me 1%. Dhe shteti ynë duhet të zgjedhë, do të investojë për arsimin apo do i lë rrugëve të rinj pa universitet. Dalemi tashmë në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Policia italiane ka ekzekutuar një mega sekuestrim droge në një garazh në qytetin e Milanos. Brenda garazhit janë gjetur 1100 kg hashash, një instrument i lokalizimi përdorur për mjete lundruese, 550 gram kokainë dhe 6500 euro kesh. Policia italiane ka ekzekutuar një mega sekuestrim droge në një garazh në qytetin e Milanos. Brenda garazhit janë gjetur 1100 kg hashash, një instrument lokalizimi përdorur për mjete lundruese, 550 gram kokainë dhe 6500 euro kesh. Në pranga është vënë një shtetas italian 42 vjeç. Droga ishte fshehur pas një muri të ndërtuar enkas brenda garazhit. Policia italiane ka nisur një proces hetimor për zbardhjen e bashkëpunëtorëve të 42 vjeçar italian të arrestuar.
Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se gjykata turke dhe jo politikanët do të vendosin për fatin e pastorit amerikan Andrew Brunson, i cili është arrestuar për akuzat të lidhura me terrorizëm, çka ka rezultuar me marrëdhëniet e tensionuara në mes të Ankaras dhe Washingtonit. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka thënë se gjykata turke dhe jo politikanët do të vendosin për fatin e pastorit amerikan Andrew Brunson, i cili është arrestuar për akuzat të lidhura me terrorizëm, çka ka rezultuar me marrëdhënie të tensionuara në mes të Ankaras dhe Washingtonit. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ka thënë se ai shpreson që Turqia do ta lirojë pastorin Brunson këtë muaj. Brunson aktualisht gjendet në arrest shtëpiak pasi ka qenë në paraburgim për 21 muaj. Në një intervistë në New York, Erdogan ka thënë se çdo vendim është në dorën e gjykatës. Përveç të tjerash, lira turke është vlerësuar për gati 40% kundrejt dollarit amerikan, duke rritur shqetësime në Turqi për rrezik të krizës financiare. Në shenjë hakmarrje, Turqia ka rritur tarifat në veturat amerikane, alkoolin dhe importet e duhanit. Presidenti amerikan Donald Trump është zemëruar akoma dhe më shumë për ndalimin e Brunson, duke autorizuar dyfishimin e tarifave në importet e çelikut dhe aluminit ndaj Turqisë. Identiteti i vërtetë i një prej personave të kërkuar nga autoritetet britanike për sulmi me një substancë nervore në Salisbury të ish agentit rus Sergej Skripal dhe vajzës së tij është Anatoli Vladimirovich Chepika, njoftoi media britanike duke thënë gjithashtu se ai ishte një kolonel rus i dekoruar nga presidenti Vladimir Putin. Identiteti i vërtetë i një prej personave të kërkuar nga autoritetet britanike për sulmi me një substancë nervore në Salisbury të ish agentit rus Sergej Skripali dhe vajzës së tij është Anatoli Vladimirovich Chepika. Ka njoftuar media britanike duke thënë gjithashtu se ai ishte një kolonel rus i dekoruar nga presidenti. Më herët këtë muaj, prokurorët britanik akuzuan dy shtetas rus, Aleksandr Petrovin dhe Ruslan Boshirovin, për tentativë vrasje dhe për helmim në qytetin anglez në jug të vendit në muajin mars. Por prokurorët kanë thënë gjithashtu se besonin që të dyshuarit kishin përdorur pseudonime për të hyrë në Britani. Dy burime evropiane të sigurisë që kanë ndjeni rreth hetimit të rastit të Skripalëve thanë se detajet ishin të sakta. Moska ka mohuar çdo përfshirje në helmimin e ish agentit rus dhe të dy burrat e akuzuar nga autoritetet britanike kanë thënë se ishin thjesht turistë dhe se kishin shkuar në Londër për argëtim, ndërsa në Salisbury për të vizituar katedralen që ndodhet në këtë qytet. Qeveria britanike është në dijeni të identitetit të vërtetë të dy personave. Njoftuan burime pranë hetimit dhe Telegraf ka njoftuar se Chepika, 39 vjeç, kishte shërbyer gjatë luftrave në Çeçeni dhe Ukrainë dhe në vitin 2014 me dekret të presidentit Vladimir Putin ishte shpallur hero. Policia metropolitane që po heton ngjarjen dhe zyra qeveritare për marrëdhëniet me jashtë ka refuzuar të komentojë lidhur me këtë njoftim. Qeveria kineze ka ndaluar një anije të marinës së SBA-s që të ankorohej në Hong Kong në mes të një debati diplomatik në rritje midis dy fuqive botërore, pas sanksioneve strikte ushtarake të vendosura nga Washington. US Wasp, që mbart avion të vegjël dhe me një ekuipazh prej 1000 marinarësh, ishte planifikuar të bënte një telefonat në port në Hong Kong muajin e ardhshëm sipas dy zyrtarëve amerikan. Nuk është hera e parë që Pekini ka anuluar vizitën e një luftanieje të SBA-s, si në shenjë proteste. Kina ndaloi anijen US John C. Stennis të hynte në Hong Kong në vitin 2016, pasi anija solli sekretarin amerikan të mbrojtjes Ash Carter në një vizitë në detin e Kinës jugore. Masa ka të ngjarë të përkeqësojë marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Pekinit, të cilat janë përkeqësuar në mënyrë të vazhdueshme që nga java e kaluar, pas sanksioneve të reja të SBA-s ndaj ushtrisë kineze lidhur me blerjen e armëve ruse. Përgjigjja e Kinës ndaj sanksione të reja amerikane ka qenë e shpejtë dhe e ashpër. Vendimi për të anulluar vizitën në port ndoqi masën e Pekinit, për të tërhequr gjithashtu nga i takimi nivelit i lartë midis komandantëve të lartë kinez dhe atyre amerikanë që do të mbahej këtë javë. Shërbimi meteorologjik në Greqi ka paralajmëruar për shpërthimin e një cikloni mesdhetar i cili pritet të godasë vendin nga perëndimi. Sipas parashikimeve, cikloni do të krijojë një barometër shumë të thellë në jug-perëndim të Peloponezit. Shërbimi meteorologjik në Greqi ka paralajmëruar për shpërtimin e një cikloni mesdhetar i cili pritet të godasë vendin nga perëndimi. Sipas parashikimeve, do të krijojë një barometër shumë të thellë në jug-perëndim të Peloponezit, i cili gradualisht do të marrë karakteristika tropikale, duke përkeqësuar motin në jug dhe në jug-perëndim të Greqisë. Zona e Peloponezit, Evia dhe Kreta konsiderohet të jenë rajone që do përballen me fenomenet më intensive dhe të rrezikshme të motit gjatë fundjavës. Ky sistem tropikal do të vazhdojë të ndikojë në territorin grek dhe të hënën e javës që vjen, e cila do të përforcohet me stuhi të forta shiu breshërit dhe erëra. Mëngjesin e së hënës pritet të godasë edhe cikloni mesdhetar.
Të nderuar teleshikues të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuat. Bashkë mirupafshim.